A menojsh që kënaqen ma shumë verës ata që janë lidhje, a beqart? S'di, çka është kjo? S'e të kuptu, më fal. Ata verës, a kënaqen ma shumë ata që janë lidhje, a beqart? Um, jemi për emisionin 05, a mun me jau bo do pyetje? O, unë jam i Gjermanisë, s'di me fol perfekt. Na, sa dish në rregull është. A çka është kjo YouTube a Jo, jo, TikTok. TikTok, ani, ani, folëm. A menojsh që kënaqen ma shumë verës ata që janë lidhje, a beqart? S'di, çka është kjo? S'e të kuptu, më fal. Ata verës, a kënaqen ma shumë ata që janë lidhje, a beqart, që janë single? Po, Ata single, normal ata single. Se ata single? S'di se ata me me femrat Me femna? S'muj me bo kurgjo, veç Veç me femna kënaqesh, a? Ja, veç jam të bëj gare, veç s'mush me bo kurgjo, s'mush me shku në klub ose në bar, s'mush me shku kurgjo, normal. Në rregull, me një mjot. Kalo mirë tung.